Le ta shofi shqiptari i Maqedonisë, zotë me qeni fuqishëm. Pyetjen e sondazhit dhe dëshiroja tja tregoja shikuesve se si kanë votuar, a duhet të jenë të bashkuar shqiptarët në Maqedoninë e Veriut. Të gjithë thëjmë po, që kënë të ketë përqishë zbohat bashkur. Kur s'ke pas këtë votimi ti? A i shikon? Kam dikohet të votusit të tu. Veç ta kisha bo, a do të Albin Kurti me konkurru në Maqedoni, kisha kalëzu që shishë dalë. Qyshë i bashku, ma ne... Nuk mendoj që është mirë me u bashku në një parti politike, se humbet kontroli demokratik. Ne duhet kemi një parti në qeveri dhe një parti në opozit. Mirë po, jo më shumë se dy. E treta veç e dopson pozitën e shqiptarëve atje. Tash për momentin kemi 9 parti politike nga cilat 6 janë hapur në 5 muajt e fundit. Kjo është skandaloze. Po votuesi mundet mi hiek ato. Megjithatë, ose mi mbaj. Ose mi forcu. Në fjalim e thon? Po, e fundit. Të falemnderoj shumë se sot nuk komin hak tyre, pak e kam tepruar, po e nuk kam shpirt. Zoti Taravari është një faktor shumë i rëndësishëm, natyrisht Aliu është këtu por liderin e tyre. Ja, pas kem sy Taravarit. Zoti Taravari. Me mua të Alia. Jo, jam racional unë. Zoti Taravari ka një çelës të hartë. Ka një qelë start dhe mund t'i api një kontribut të madhë. Stabilizimit politik të Maqedonisë mbi të gjitha edhe partinë e vetë. Është në autoritetin e tyre. Sa për këto, e në shokë se shokë i ka, mund shkem në opozitë. Por aj mund të bëje një... Mas për dojnë ka me shku në opozitë. Se për të shkojnë në opozitë. Këtu e duhet të tragu edhe njërë. Kishte Zoran Zaev në fushatën e vitit 2020 e kishte mësuar edhe në Shqip fjalin pse jo BDI në opozitë. Për shkak se ne kishim një slogan jo formal, pse jo kryeministri i parë shqiptar. Edhe ai e ktheu pse jo BDI në opozit, bile e thonte në Shqip në atë aksentit. Edhe e patë që ka ndodhi pastaj. Të njëjtën formulim e ka nisur edhe VMRO DPMNE i tash. BDI do e dërgojmë në opozit. Për shkak se BDI nuk është problem që shkon në opozit, po BDI mund të dërgojmë në opozit vetëm shqiptarët. Ne nuk do pranojmë që inxhinierin politik të bën kushdo tjetër përveç se vullneti i popullit. Në atë moment që ne do marrim një vot më pak se sa një parti politike tjetër, ne asnjëherë nuk do pranojmë të bëhemi pjesë e qeverisë. Për shkak se pjesë e qeverisë do jetë ai që përfaqëson vullnetin e popullit shqiptar atje. Për shkak se shoh VMRO-DPMNE i thotë ne nuk do koalicionojmë me BDI-n, do i marrim këto tre partitë vogla shqiptare për shkak se çen kanë më konstruktive. Në qeveri nuk mund të futet askush nëse ka një votë. Çfarë rregulli është kjo? Kjo rregull i pashkruar. Pashkruar, traditë që e ka ndërtuar. Tash indirekt mund të jetë edhe i shkruar për shkak se marrëveshja e Ohrit parashë shumicën e Badenterit ose shumicën e Dyfisht, që do të thotë se për ligje, një pjesë dërmuese të ligjeve, përveç shumicës thjesht në parlament, votojnë edhe përfaqësuesit e komuniteteve. Besoj edhe ju e keni. Dhe këtu partia që nuk e ka shumicën, nuk e ka edhe Badenterin. Në atë mënyrë është indirekt edhe në qeveri nuk mund... Jo funksionali. Nuk mund të kemi ne koalicionime ose qeveri në bibaza ideologike në Maqedoni i Veriut. A kam të drejtë, që om kam të avigishti që atje? Hajde. E dipse, kjo dëmbahat mend, edhe aj shqiptarje Maqedonisë që më shikon, mu jam shumë i vedishëm, që nëse kur nuk ndikoj, le të shofi shqiptarje Maqedonisë, zëdër me qeni fuqishëm, edhe t'i bëjë mira dhe u dvetë, këtë sëndashë, kur janë pjetër Kosovarët dhe gjithë anë të shqiptarët, atë du t'jenë bashkë, 98% ka dalë. Kur s'ka medalë t'i ima 98% në asë një sëndashë? Falemderit shumë. Falemderit shumë.